3 orë monitorim me radar i një aksi në Sauk i u desh policisë rrugore për të konstatuar të paktën 14 drejtues mjetesh që lëviznin me shpejtësi gati 2 herë më shumë se limiti lejuar. Nga 140 deri në 173 km në orë nga 90 që është shpejtësia e lejuar, ishin konstatimet e rrugorëve gjatorëve të vona të natës. Policia rrugore prej javësh ka vënë në zbatim një plan masash për të parandaluar aksidentet në vend, të cilat fatkeqësisht vijojnë të marrin jetë njerëzish. Sipas rrugorëve, edhe në këto ditë me motë të rënduar për shkak të rreshjeve të dendura të shiut, ku rreziku rritet. Drejtues mjetesh të papërgjeshëm vijojnë të shpërfillin rregullat e qarkullimit, duke u kthyer në rrezik edhe për qytetarët e tjerë. Për arsye që nuk dihen, pak javë më parë, drejtori i policisë rrugore, Mitat Tola, u zëvendësua nga Edmond Tarkaj.